Shqetësimi të ngritur nga qytetarët mbi praninë e leshterikut përgjatë vijës bregdetare, megjithëse jemi në fillim të muajit maj, i dha përgjigje drejtori I ndërmarrjes së shërbimeve komunale plazh, Alfred Dhuli. Ai siguron se brenda kësaj jave do të përfundojë pastrimi I vijës bregdetare, ndërkohë që dhjetëditësh I parë I këtij muaji do ta gjejë plazhin gati për pushuesit. Deri tani po ecim mirë, besoj se brenda javës do ta mbyllim heqjen e leshterikut, evadimin e leshterikut, se tani siç dihet ne e çojmë Tiranë dhe këto dhe nuk kemi vend ku ta hedhim. Po mendoj që brenda 10 ditësh të parë të majit, plazhi është gati me dezinfektim, me plugim, me të gjitha ato që I duhen plazhit dhe është gati për të prit pushuesit. Ndërkaq nuk ka një datë zyrtare mbi çeljen e sezonit turistik nga bashkia e Durrësit.